Nëse njeriu është provu me kamat, edhe pendohet, normal që Allah subhanahu wa taala i falë këtë mëkatet. Pasi që Allah azza wa jalla e falë shirkun, që është mëkati më i madh rruzën toksor, e falë edhe kamat. E pasi që të falët, pasi që pendohet personi, atëherë atë pare të cilën e din që e ka kamat, atëherë duhet që ta heq atë pare, duhet që ta largon prej vetit atë pare. Disa kanë thonë që ka me bo më atë pare, nësë është pare pak të pare shumët. Disa për tyre kanë thonë gjuhot në për asfalt, dhe ma thonë një ashtron njerëzive asfaltin me një ven, edhe se në shprit pja asoj shpërblim. Apo banjo në vetore për me nënshmu sa ajo nuk ka dobi. Auton, kanë leju, dhe ma thonë, djetarë të cilët e bon një send, përshëm se pja asoj nuk pret t'i shpërblim. Kryesore me pastru parën tonë. Edhe pse nëse djek, ajo ma i mira, kupton. Ma thonë për hirtë Allahot, shumë e bo. Men të reke shenë lilla, awa dhalla o khairu minhe. Aj që e len një sen për hirtë Allahot, Allah e zëvënson me një sen, ma të mirë sa ajo. E nëse ka diçka dyshim, atër nuk e din, a ma pak, ma shumë diçka, mundohet muhon sa ma precis, edhe t'jape sadaka. A, t'jape sadaka, se sadakaja, që shka thonën, inë sadaka, tu t'fi gada balla, se sadakaja e shuk hidhrimin e Allahot. Subhanallah, sadakaja e shuk hidhrimin e Allahot. E ndoshta me dhonjën e sadakajës, me pendimin, lusë Allah në zëgjel që ta pranon, dhe t'ja pranon pendimin.